Përshëndetje nxënës, uroj të jeni mirë ju dhe familje tuaja. Sot në Lëndën Gjuhës Shqipe do të marrim dy tema. Tema e parë mësimore është magjia e librave. Ku nxënësi lexon tekstin rrjedhshëm dhe me intonacionin e duhur. Shpreh mendimin personal rreth një teksti argumentues, mendimin dhe nxitjen e mësuesit. Tregon llojin e tekstit që lexon, duke vënë në dukje disa nga karakteristikat e tij. Ndan me të tjerë ndjesitë që ka provuar kur ka lexuar një libër të bukur. Gjykon për rëndësinë e veçantë që ka një libër në formimin e tij. Tërë shojmë temën magjia e librave. Si librat janë magjikë? Cilët i krijojnë këto libra? Janë shkrimtarët janë krijuesit e librave. Shkrimtarët janë personat që shprehin mendimet, ndjenjat, emocionet e tyre në librat që krijojnë. Magjinë që ato krijojnë na e shpërndajnë neve. Ne lexuesit duhet të futemi në librat për të zbuluar magjinë e tyre. Tërë kalojmë në tekst, në faqen 228-229. Magjia e librave. Të lexojmë pjesën e dhënë sipas paragrafeve dhe të zbulojmë magjinë e librave. Pra të gjithë librat janë magjikë. Pse janë magjikë këto libra? Si mund të shlirojmë ne magjinë e tyre? Si mund ta kuptojmë magjinë e tyre? Atëherë duhet të lexojmë këtë pjesë për të dhënë përgjigje pyetjeve rreth magjisë së librave. Pasi të lexoni pjesën disa herë, do të kaloni në punimin e rubrikave. Nëse më shumë, teksti argumentues. Pra teksti që është dhënë është një tekst argumentues, i cili merr në shqyrtim një temë të përgjithshme dhe thellohet në argumente që lidhen me të. Pra jep mendime të ndryshme në lidhje me temën. Autori ngre tezën e tij ose provon të vërtetën e tij nëpërmjet të dhënave, arsyetimeve, dëshmive e tjera që lidhen me temën që shqyrton. Autori mund të paraqesë edhe antitezën ose të kundërtën e mendimeve të tij. Ai bën këtë për të treguar se antiteza nuk qëndron. Pra një tekst argumentues, autori jep mendimet e tij, ngre hipotezat e tij, ngre mendimet e tij, jep gjykimin e tij, të dhënat dhe dëshminë që ka mbledhur rreth asaj teme. Në këtë rast tema është librat. Pra ku autori jep mendimin e tij për librat, për bukurinë e librave, magjinë e librave. Do të kaloni tek rubrikat e tjera, në faqen 229, kemi fjalor, fjalën shliroj, e lë të lirë diçka. Lexo dhe kuptoj, ku do të lexoni pyetjet dhe detyrat dhe të jepni përgjigje, të përzgjidhni alternativat e duhura. Më pas kaloni tek rubrika analizoj, ku jepni përgjigje pyetjeve duke përzgjedhur alternativat e sakta. Reflektoj, ku do t'jep një mendimin tuaj, pra do t'jep një dhe ju argumenta tuaj rreth pyetjeve. Ku qëndron magjia e librave, pra do t'jep një argumenta tuaj, ku qëndron magjia e librave. Cili është libri që të ka ma gjepsur, pra që të ka pëlqyer më shumë, pse? Si e kupton shprejen, nuk përmbajnë vetëm gjëra të tjerëve, të përmbajnë edhe ty, pra për librat, pse librat nuk përmbajnë dhe gjërat edhe tjere, por edhe të tuat. Për të tyre, do të punoni rubrikën shkruaj, shkruaj për shkruaj emocionet që ke përjetuar gjatë leximit të një libri që të ka pëlqyer shumë. Pra të rego pse të ka pëlqyer një libër, pra duke të reguar emocionet që ke ndjerë gjatë leximit të ti. Plotëso skedën për këtë libër. Pra do të përshkruani emocionet, por do të plotësoni skedën, rëdhën skeda me elementet e saj,
për një libër që keni lexuar, titulli i librit, autori, numri i faqeve, personazhi, përmbajtja, pika kulmore, pra që ju ka bërë më dhe ndryllja dhe komenti im për librin. Pra do të plotësoni këtë skedë. Ky është mësimi për temën magjia e librave. Mirupafshim.